kam në një lidhje direkte zotin Roland Qafoku. Qafoku, faleminderit për kohën. Shumë shkurt do doja të analizonim bashk posterat që janë vendosur në kryeqytet, por përpara kësaj, si të duk njërë të shihe zonjën për Naska në një takim me gratë dhe vajzat në Kalanë e Tiranës? Po, është, ajo është në habitatin e vetë, është një dardhën pemën e familjes së vetë për Naska të njohur në Tiranë. Ajo ndjetë komode në një fushat, sepse një fushat të këti lojë, por nga ana tjetër një kosisht duhet themi që zonja Përnaska, pavarësisht staturës së vetë që i bën der dhe forcës politike për të cilën ajo kandidon, nuk është se ka pritshmëritë për të fituar zgjedhjet. Megjithatë, ajo është shumë interesante dhe plotëson atë puzzle-in e kandidatëve që garojnë dhe bën shumë interesante garën. Domethënë me një Lala Përnaska në garë për Bashkinë e Tiranës është më interesante se sa pa Lala Përnaskën. Kandidatet tjerë meshkuj, disa nga ato ne mund të harrojmë gjatë rrugës, por Lala nuk do të harrojmë asnjëherë, që ajo është vetëm grua që kandidon dhe në mos gaboj unë nuk e di, do të bëj disa kërkime që është vetëm grua që ka garuar gjithë historinë e zgjedhjeve për Bashkinë e Tiranës. Kjo është interesante, nëse është e vërtet, po duhet parë nëse është realisht e vetmja grua, apo jo? Do bëj një verifikim, por si kandidate, do bëj një verifikim, por deri tani unë nuk di që gra të kenë garuar në Tiranë për kryetar bashkie. Shiko, Roland, duhet të ndalemi pak, tani unë besoj që dhe zotin Marko Dajti, ti nuk do të harosh, po, se ti e detajist, po, do të shojmë. Po, a i ka ato vota që i ka, ata... Një grush komunistës që... Deli Gjashti? I Gjashti? Do shërbejmë, si më falë? Deli Gjashti në renditje? Në parashikime dhe tua? Pa diskutim, por a i grush të votas, që a i do marë, në cilin rezervuar do futen, kërë të shështja. Se dakor dhe e dim që ka bërë një pakt me Parti Demokratike, po komunistët asje nuk do zonë, dhe nuk i djetë asaj se ku e fut, ku vendos votat a i, kështu që do të parashikojmë dhe këtë. Okej, dalemi pak tek mënyra të bërit fushat me banderola, me vendosjet në të gjithë kryeqytetin. Kjo është ajo që pushtoi Tiranën ditën e djeshme. Duarte Belos, kështu i drejtohen korrupsionit në Tiranë. Nuk të duhet fytyra e ti, por regjim dimoni pak me një plan më gjerë, i lutem edhe njerë, nuk të duhet fytyra e ti, më ndimoni pak me vijimin të kë gishtat ka një mesaj të caktuar, për guximi që ka për ta bërë atë të zhduket, pra, korupcionin. Më shpjego pak, Roland, sa ja dolit të tërisht të pëmëndjen, sa ja dolit komentojt dhe sa ja dolit tjepte mesajin. Fakti që po komentojt më shumë dhe se sa programi ka dhe një mesaj dhe kjo quhet në gjuhën profesionale, kjo quhet reklam politike. Dhe është pjesa me lartë e komunikimit që bën një politikan veçanërisht në fushat dhe a i ka tërhequr vëmendjen specialistë e komunikimit që a i ka në shtabin e ti, në stafin e ti janë munduar dhe duket që janë sforcuar që të bëjnë një gjetje dhe të tërhequr vëmendjen. Nëse ne e Sidorella do t'i marrin të gjitha këto duart e Belinit, sepse ka disa, jo vetëm një, aty është një nga ato, unë i kam parë me shumë vëmendje, një është a i me Duarte ka bërë zëmërën, me një tjetër ka bërë një këndë, paka shumë në... Mirë, prapo, duket se Duarte Belos është slogani, po themi. Po, Duarte Belos, dhe me sa kuptoj, do ketë dhe të tjera në vazhdim, me atë që unë kuptoj, sepse nuk janë pasiruar të gjitha. E pyetën Ramon sot për këtë, E pyetën Ramon sot për këtë banner, dhe përgjigje Ramon si shte nuk kam asë një loj komenti, po ka ofenduar të gjithë votuesit. Tani... Sa mund të thotë Rama këtë gjë që nuk ka lënë gjë pa të rrequr vëmendje? Nuk duhet të ndikojmë nga Rama, por, Sidorella, ti ke një përvoj në si gazetare sporti, një përvoj shumë interesante dhe më kujtojnë shumë intervistat tua, madje një të fundit kam parë një intervist shumë interesante me Gjergj Muzakën në makinë, që kishe një emision të veçantë. Pse e them këtë? Sepse Gjergj Muzaka mbahesh nga ta futbolist që nuk merret verë, nuk merret kuqe, do një djalë i kulturuar në fush. Unë di që në sport, po nxore, po bëra gjest, merret kuqen. Unë kështu e di. Dhe nëse kjo në një lojë, në një garë, se ne jemi në garë, arbitri të nxjerr kuqen, ti përjashtohesh.
Unë nuk mendoj se kjo është gjetja e duhur e atyre teknicienve, specialistëve të komunikimit. I ka bërë të gjithë të flasin për këtë, dhe ne aktualisht kemi duke folur për këtë. Po, për këtë, që të rreqë publikun, ajo shënjë, parasisht një prerje që i ka bërë me Photoshop, ajo shënjë nuk është diçka që t'jepi mesazh, sepse çfa ka kërkuar Belinda aty? Që t'jepi mesazh masës së njerëzve, elektoratit, që unë do luftoj korrupsionin. Për të luftuar korrupsionin dhe bën një veprim, një gest, po themi me duar, negativ. Kjo kam frikë se ka krijuar të kundërtën e asaj që ka dashur të japi. Ne tani nuk do marrim të ta kryqëzojmë Belon edhe t'i themi Belo poshtë Belo edhe t'aj qëllojmë me gur Belon. Sigurisht që kësë është ide e ti, janë e njerëzve që bashkëpunojnë. Pra, gjithë i kanë përshtypjen që kujdeset për... Po mendoj që nuk është në i gjetje shumë e zjuar, shumë e mëndshur. Tani, që i ka bërë të gjithë të flasin për të, i ka bërë. Këtu jemi dakord? E thashim fillim, jo, këtë pjesë e pare ka arritur. Po pra, unë besoj, për të bërë dhe bashkëbisedim, unë besoj që qëllimi i tij është mos flitet për Veliajn, pastaj se flitet mirë, keq, e tjerë me radhë, se ne tani bashkë, Roland, le ta kujtojmë të dy bashkë, ka pasur një fotorama për cilën u diskutua pa fundësisht shumë, po nuk është se i solli efekte negative. Do thuash nuk e përdori në fushat. Jo, po jo, nuk është, unë mendoj që nuk duhet krahasuar me atë foto nudo të Ramës. Kjo është një komplet gjë tjetër. Ai ka kërkuar t'japi mesazhe nëpërmjet disa gjesteve që ai e nis me fjalën duart e Belos dhe logot dhe sloganet e tij dhe kjo do vazhdoj. Por ky vetëm ky poster, ky banner, ky roll-up që ka nxjerrë specialistët, ky për mendimin tim nuk shkon. Do t'i shkonte një djali 17 vjeçar, një adoleshenti, po jo një politikani që garon në Bashkinë e Tiranës, dhe kërkon me seriozitet të largoj Rio Velin dhe të vendoset vetë aty. Kam frikë se për pos diskutimit të shumë këto ditë, kjo mund t'i kthehet edhe në të kundrët. Në më rëmë thua. Thashë edhe njerë, është një garë dhe në ndeshje të nxjerë arbitrit të kuqe në qofse ti bënë atë gjestë. Okej, shojmë pak tjetërën të... Okej, shojmë të Ramës. Ky është një nga, po themi, fotot ose banderolat që shihet më shumë në kryeqytet, madje e shohim prej disa ditësh, më shumë se sa ato të Belind Kliçit që kanë filluar të shpërndahen në një mënyrë masive ditët e fundit. Kjo ka që nga nisja e fushatës. Tani, fal. E para, Roland, kush kandidon nga tre personat në foto? E dyta, a është një mesazh diskriminues? E treta, pse përdoret i gjithë slogani i dedikohet dy personave, njërit nga të cilët Rama thot nuk e njohim fare? Dhe pyetja tjetër e radhës është pse është Rama me ngjyra dhe Meta dhe Berisha bardhezi, dhe pse është njëri vendosur lart, dy të tjerët poshtë? A ka të drejtë partia ose mësa grupimi Bashkë Fitojmë të ankohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për këtë? Këto teknika njën, si Dorela, Rama sigurisht që e ka te kaluar pjesën e reklamës dhe antireklamës, dhe reklamës për vete dhe antireklamës për kundështarët e vetë, por në aspektin politik, ne tashmë dim që të gjitha fushatat janë one man show. Nga viti 2008, kur undryshua ligji për partit, për se si mënyra, se si funksionën partit dhe se si ato kanë raportet e tyre me parlamentin dhe me zgjedhjet, ne kemi vetëm kryetarët e partive dhe çdo gjë tjetër pasaj është më pas. Ne nuk mund të bëjmë sikur zgjedhjet lokale nuk janë zgjedhjet përgjithshme. Janë që të shkemë të dhe për më tepër të nënta zgjedhjet, pra këto janë zgjedhjet e nënta që bëhen në Shqipëri që nga viti 1992, në një forma apo në një tjetër ka qenë një test shumë i rëndësishëm politik dhe gjithmonë ka qenë një pragë për të parë se si do jenë zgjedhjet parlamentare që janë mbas 2 vjetësh. Në kushtet që jemi, ne kemi një arsye akoma më të madhe. Pse? Sepse pushteti lokal për Partinë Demokratike është bosh dhe nuk janë mbas 4 vjetëve, po gati në këto zgjedhje vinë mbas 8 vjetëve. Duhet ta theksojmë këtë. Këto zgjedhje vinë mbas 8 vjetëve për Partinë Demokratike. Rama e ka kapur këtë boshllëk kaq të madh dhe ka thënë që unë përsëri do luaj sikur jam 2 vjet më parë në fushatën elektorale për zgjedhjet politike, pra për sigurinë e parlamentit. Ka sfumuar dhe ma lejo ta përdor këtë term, kandidatin e vërtet të Partisë Socialiste. Tani që sepse grupimi Bashkë Fitojmë po i bën reklam Belindit që është vërtet kandidat.
Jo gjithmonë, sepse kur del Berisha, ne na duke sikur është, sikur kemi zgjedhje parlamentare. Kur flasim vetë kandidatët, aty kuptojmë neve. Për shembull, marr rastin e Iglicarës në Durrës. Ai me atë që unë njoh dhe e kam ndjekur, nga gjithë kandidatët, nga mes 61 kandidatëve, është i pari në renditje që po bën fushat konkrete, larg politikës qendrore, vetëm për problemet e Durrësit. Shkoj Berisha atje, ja odhin e erë gjithë atë që ai bën për vete, se filloi Rama kështu, Velia i kështu, se çka kishte, do të thotë se çka lidhje kishin këta në Durrës, do të thonë poshtë. Po mirë, Roland, poshtë, pse kapesh vetëm me Berishën? Rama ka më shumë se 4 ditë që del në çdo qytet dhe i vendos epitete Berishës të shëmtuara dhe gjithashtu edhe Metës. Atë të Berishës, atë Ramës, e thash më përpara Berishës. Që sigurisht Rama është one man show i Partisë Socialiste dhe Berisha është gjysmë one man show i Partisë Demokratike në këto momente. Kështu jemi. Dhe Rama e di këtë teknik. Ka vendosur dy politikanët aty. Kjo është si një faqe e parë gazete, sikur të ishte gazeta Zëri Popullit, po shiko, të funksionon dhe akoma. Për veten e vetë është zgjedhur një foto duke buzëqeshur, po themi deri diku korrekte, e rregullt, ndërsa poshtë Meta dhe Berisha janë duke parë në tokë, nuk kanë ngritur as syt. Dhe ti po t'ishe kryeredaktori gazetës Zëri Popullit, kështu do ta bëre, nuk do vije një foto të keqe. Që ai e ka mund topin, thot ai, dhe këtu tek reklama bëj çfarë dua unë, e vendos veten me ngjyra, e vendos edhe sloganin me ngjyroz, këta poshtë bardhezi, atë tabelën të vjetër, domethënë kthim prapa, domethënë është një gjetje e kujdesshme e specialistëve të komunikimit të zotit Rama, që mendojnë që elektoratin ta mbajnë aty. 2 vjet më parë, ai me këtë ide fitoi. Dhe të fitoj dhe zgjedhjet lokale pikërisht me këtë koncept. Se zgjedh regjia, nëse mund të më ndihmoni pak me foton tjetër të Belind Kliçit të publikuar sot, se duhet dalë tek ai komenti që bëri edhe Rolandi që tha çdo ditë ka nga një gest ndryshe me duar. Duart e Belos do të ulin koston e jetesës në Tiranë dhe është ky gest i tillë, kam përshtypjen po. Termi duart e Belos është ti besojmë bashkin duarve të Belind Kliçit, ta lëmë në dorën e Belind Kliçit? Shiko, kjo është pyetje 1 milion dollar, Sidorela, ne do presim deri në 14 maj, shanset e Belind Kliçit nuk janë të mëdha, duhet jemi me këmbë në tokë për këtë, ose më saktë ne jemi me këmbë në tokë, po sigurisht ai do tentoj, por kjo do t'i shërbej shumë Belind Kliçit për rritjen e formatit të tij politik, shumë më përpara Belindit. Pesha të rënda në historinë politike të këtyre 33 viteve, si Besim Mustafaj, si Sokol Oldashi, Spartak Ngjela, kanë bërë gara të forta, nek të nek, me kundështarët politik, me Edi Ramën, dhe kanë humbur. Por formati tyre politik mbas ndoshta do ta kishte mundsinë edhe Belind Kliçi ta bënte kështu siç po shpjegon ti, po themi një pjesë grupimi ose qeveria i është larguar thuajse fare atyre debateve politike publike në studio televizive. Ti me të drejtë përmendë herën e kaluar vet kur the Rama vet the ka pasur përballje politike, pse nuk lejon të ketë këtë herë, pra pse janë po themi deri diku për të sfumuar kundërshtarin, për të mos i dhënë atij vëmendje apo? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Por unë mendoj që nga 61 kandidat që ka Partia Socialiste në 61 bashkitë, vetëm një grush, po themi te 4, 5, ja e shumta 6, 7 me atë që njoh unë, mund të përballojnë debate publike televizive në këtë fushat. Duke llogaritur Tiranën, Durrësin, Belind Kliçi, Bart Spahia, Luciano Boçi, Iglicara. Do ta përballonin ashtu si duhet. Sako nuk e besoj që e arrin të kapërcejve të bëjë një debat me Iglicarën. Po ka personazhe të tjerë. Benet Beci do ishte interesant shumë në një përballje me zotin Bart Spahia dhe besoj të dy janë. Po edhe Fieri besoj është interesant. Ne kemi në Berat një personazh të Partisë Socialiste shumë interesant që mund të bëjë një debat shumë... Zoti Demo, kam përshtypjen, se nuk duhet gaboj. Po. Bile Demo me zi pret bëjnë do një debat publik dhe do dhënë i ha trupi për që në studio, do dhënë për të bërë një debat publik, sepse unë e njohë natyrën e ti. Por, në qovë se do bëjë dhe do bëjë shte 4-5 veta, pasaj kjo ishte, do ishte një dushtim me sukses, sepse ose bërë dhe bëjnë të 61, ose nuk bërë fare. Do dhënë, nuk, prandaj,
besoj unë. Edhe po ta bën te Tirana, Belin, Kliçi, Velia, shumë interesante do ishte, nuk është se do kërkonim ta bënin edhe 6-10 të tjerët, po. Po këto teoritë Sidorela që Erion Velia e ka frikë Belindit të përballet, për shembull, këtë nuk e ha njeri. Unë nuk e thash këtë. Unë thash nuk do të japi vëmendje, por ta bëra pyetjen e dëgjoj. Është një vendim politik me atë që kuptoi unë, Partia Socialiste, pikërisht sepse ne lajmi nuk do ta kishim Tiranë pasaj. Po do kapi në i bashkia ande nga jugu dhe nga veriu si Dorela, do këpuse në i mufk në i kandidat dhe da i do ishte do të dhënë bomba e garës. Ti e ekspert komunikimi, edhe i mënyrës se si vjen qasja për shumë për një moderator të publiku, për një moderator të iftuari në program, flasim për kandidatin. Nëse vëm përball njëri tjetrit, Erion Veliajn dhe Belind Këliçin, çfarë mban mend nga Belind Këliçi në këtë fushat dhe çfarë mban mend nga Erion Veliaj. Nëse ti do më lejosh, do ta nisun me Belind Këliçin. Një premtim që u diskutua pafundësisht shumë, ajo e transportit publik falas, një hyrje pompoze në nisjen e fushatës në stadium me autobuz, një dalje në për studio televizive me një autobuz lodër, për ta mbajtur akoma edhe më fort, po themi premtimin që bëri, një këngë fushate jo aq shumë e përfolur sa e Partisë Socialiste, këtu jam dakord, por edhe diskutimi madh për posterat e vendosur. Pra, deri tani, nga ana e PR-it, po themi, vëmendjen më të madhe, a ka tërhequr Belind Këliçi, apo ke diçka që të anon tek Velia, më thuaj? Po, duke qenë shumë herë i ri, pa eksperiencë, ai ka energjinë dhe dëshirën më të madhe se sa Erion Veliaj për të qenë dikush rreth parë, sepse ai shumë i ri, 35 vjeç, Erion Veliaj ka kaluar këto me mjaftin dhe nuk e ka atë zelin që unë tani o bobo duhet të dalë të Sidorela dhe do them tani aty. Janë bërë luspat e trasha Erion Veliaj dhe nuk e ka fare këtë në gjendën e ti me atë që unë kuptoj. Sigurisht që kjo është normale që Belind Këliçi ta ketë këtë zel, por në një përballje të tyre unë do kuptoja që Veliaj do ta fitonte debatin, është shumë i rafinuar, është shumë me eksperiencë, dhe mendonim mbas 8 viteve në kryet bashkisë Tiranës, çdo kandidat do kishte një avantazh të padiskutueshëm ndaj një kandidati tjetër që kuptoj. Jo vetëm për punën, në të gjithë artikulimin dhe komunikimin politik, por edhe në raportet e tij me kamerën, me gazetarin dhe me përballjen, sepse në vitin 2000 kur Edi Rama u përball me Besik Mustafain, ata që e mbajnë mend, e dinë që të dy ishin njerëz të letrave që shkruanin të dy analistë, të dy gazetar në gazeta të ndryshme respektive. Te Blendi Fevziu ka qenë, në mos gaboj? Po, te Blendi Fevziu. Të dy kishin një jetë profesionale tjetër përveç se ajo të politikanit të suksesshme, Besim Mustafaj, një poet dhe shkrimtar shumë i njohur në atë kohë sapo ardhur nga Parisi. Të dy kishin qenë Paris, kishin një... Po themi deri diku ishin pak a shumë me të njëjtin bagazh. Po pra, ndërsa në rastin tani, do të thënë Erion Veliaj është një stad tjetër të karrierës së politike, shumë herë më me eksperiencë. A ka marrë një risk të madh Belind Këliçi për sipër apo kjo garë e ndihmon të rritet dhe të forcohet politikisht në emër edhe në figurën e tij? Është risk djegja e mandatit për të lënë parlamentin e për të dalë në garë përballë Veliaj duke marrë parasysh çfarë lloj rezultati apo, domethënë, e rrit apo e zvoglon, po themi, kjo garë? Pa diskutim që Belind Këliçin kjo garë e rrit, sepse ai po garon për bashkinë më të madhe dhe po themi 1/3 e banorëve jeton këtu, atë do të arrisë politikisht në kalkulimet që ai ka bërë që çfarë humbaz dhe çfarë fitoi, pa diskutim që edhe me humbjen që ai mund të ketë, që është e pritshme, ai do fitoi rritjen e formatit të tij politik. Ne, ai nuk po garon për bashkinë e Pelenës dhe të Skraparit, po garon për bashkinë e Tiranës dhe një humbje e mundshme përsëri atë do ta vendos në skalion të parë të formateve politike në Partinë Demokratike, pse jo, ai do ketë zellin, dëshirën, pasionin dhe vizionin personal për të qenë dhe një lider dhe drejtues i Partisë Demokratike në kushtet që zoti Berisha është 79 vjeç dhe është normale që Berishat mos ketë njëtat energjit, mos ketë njëtat të njëtin zel për të drejtuar Partinë Demokratike. Pra, fiton teren në PD, po themi. Dhe një humbje e Partisë Demokratike në këto zgjedhje do t'i bënte mirë në aspektin e organizimit dhe riorganizimit Partisë Demokratike, sepse e mendoni, do më dhenjë që Partia Demokratike të mbasi përsëri zgjedhjet lokale
E ke përmendur mbi 10 herë fjalën humbje, humbje e mundshme, humbje e sigurt për Belindin e tjerë me radhë. E ndjek barometrin shumë unë si do. Po. Mirë, edhe ne këtu e ndjekim. Tani, më shpjego diçka. Në momentin që po themi Belind Kliçi humbet siç thua ti, por humbet me një rezultat shumë të ngushtë. A do të ishte kjo një fitore personale për të? Rezultat shumë të ngushtë. Unë nuk besoj që Belind Kliçi do marrë rezultatin e Alim Kosovës, që është një nga rezultatet më të mira që ka arritur Partia Demokratike në këto garat, sepse ajo e Bashës ishte e marrim të fitore të Mirqen, por në gjitha humbjet asnjë nuk ka arritur që të marrë më shumë vota se sa Partia. A Bashës me 10 vota nuk e konsideron? Jo, ai e fitoi. Po pra, atë okay, por nuk e konsideron rezultat shumë të ngushtë, apo flet për ato ku është humbur, po thua. Jo, flas humbje. Okay, më fal. Kështu që nuk besoj që Belind Kliçi do fitoj ne këtu ne, po edhe nëse fiton, goli më i bukur thon në futboll është ai që kalon vim fatale. Kështu e kemi mësuar nga specialistët e futbollit. Kështu që nëse humbet, humbet edhe me një vot humbet. Kështu kjo është gara. Roland Beko? Roland Beko është e ka bërë interesante spektrin e garuzve në Tiranë. Por është, unë e thashë edhe kam qenë me të në studiot e Euronews-it, që e vlesoj shumë për guximin që i ka marrë dhe për karakterin e treguar, mund mos jesh në shumë gjëra, mund mos biesh dakord me të. I ke vënë takimet, takimet që foku janë të vakta me shumë pak njerëz në ambiente të mbyllura, madje un kam vënë që është e njëjta stend që qarkullon në të gjithë takimet e Roland Bekos. Do, kjo është ajo që aty ka probleme brenda grupimit të Partisë Demokratike Zyrtare. Por Roland Beko ka treguar karakter. Ata kanë marrë fonde. Ata kanë fonde, Partia Demokratike ka fonde për të bërë fushat. Po ke parë gjë ti, për shembull, Jurita Tabakun në një aktivitet, do të thonë, e kupton do çfarë po ndodh aty. Do tani atë këtu s'është faji Roland Bekos, s'është faji atyre që nuk organizojnë dhe nuk punojnë, nuk shkojnë terren. Do të thonë për një pjesë të Partisë Demokratike Zyrtare nuk ka fushat, nuk ka zgjedhje. Po do presin si do dalë rezultati edhe të zonë i cep aty. Po kjo nuk është normale dhe këtu nuk është faji i Bekos. Beko ka i merit dhe kjo do mbahet mend që ai do futet në histori për karakterin e treguar, edhe pse mund të kemi shumë gjëra mendojmë shumë ndryshe nga ai. Ai ka ruajtur të njëjtën mendim, ka menduar që mund të jetë dhe gabim, por ai është në këtë rrugë dhe atë ka vazhduar dhe vazhdon edhe në fushatën elektorale. Roland, shumë faleminderit për bisedën, qafoku në këtë rast, jo Beko, faleminderit, shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Mirë, u ndalëm të flisnim për banderolat, posterat, mënyrën se si është duke u bërë fushat në kryeqytetet të tjera me radhë, u ndalëm në zhvillimet të tjera.